Një minibus doli nga rruga dhe përfundoi në gremin në afërsitë të fshatit Bregas në Gramsh duke shkaktuar vdekje në një 31 vjeçari dhe plagosje në 9 të tjerve. 6 prej të lënduarve janë transportuar drejt spitalit të traumës në Tiranë, pasi ndodhen në gjendje më të rëndë. Në rrezik për jetën paraqitet edhe drejtuesi I mjetit me inicialet AG. Një 30 vjeçar nga fshati Terov I Skraparit humbi jetën pasi autobusi me të cilin po udhëtonte doli nga rruga dhe përfundoi në gremin. Bashkë me të drejt fshatit Bregas të Gramshit udhëtonin edhe 15 pasagjer, 9 nga të cilët përfunduan në spital për shkak të lëndimeve të marra. Si pasojë rëndjes nga lartësia, mjeti pësoi dëmtime të mëdha dhe nxjerrja të lënduarve është bërë me ndërhyrjen e efektiveve të policisë dhe të zjarfikses. Viktima Ledian Lame mësohet se ka ndërruar jetë në vendngjarje. Gjendja shëndetësore e 6 prej të plagosurve paraqitet më e rëndë, ndaj pas ditën e së shtunës ata u dërguan për mjekim më të specializuar në spitalin e traumës në kryeqytet. Automjeti drejtohej nga shtetasi me inicialet AG, banues në Gramsh, I cili po ashtu ndodhet në gjendje të rëndë në spital. Shkaqet e aksidentit nuk dihen ende, por banorët e njohin drejtuesin e mjetit si person të rregullt dhe të përgjeshëm. Në vendngjarje, grupi hetimor ka mbledhur prova dhe dëshmi për të zbardhur rrethanat e aksidentit të rëndë.